Duhet ta mbyll me një mesazh për Edi Ramën. Edvin, je i pa shpresë. Foltoria të ka kallur datën. Para se të t'japim duart, duhet të të ftoj në një debat televiziv, të të tregoj. Të t'i numëroj. Të t'i numëroj. Të t'i numëroj. Të t'i numëroj para këtyre burrave dhe grave, para mbarë shqiptarve, të gjitha krimet dhe mëkatet e këtyre 8 viteve dhe mbathja për Beograd, sa atje të presin krahapur.